Ish ministri Nikola Grojevski shpëtoj donimit më të lartë me burë për ka të donimit prej nënd viteve në rastin të në të që i referohej rëzimit të paliqëm të objektit kosmos. Bashme me Grojevski shpëtoj edhe ish ministri transportit Mili Jena Kjevski, nërsa akuza do të pushon edhe ndaj të dënuarve të tjerë. Vokat Jena Kjevski ta se ndryshimet e fundit në kodin penal kanë plëcuar kriterin e vjetërsimit absolut të veprës dhe për këta arsye, akuza duhet të pushohet. Si pas dispozitave të ligjit në bëjë procedurën penale, gjukata apelit tani duhet të ndryshon vendimin e shkallës e parë duke si vendim për pushimin e akta kuzës për shkak të vjetërsimit absolut. A do të bën këtë në bëjë bazën ankesave apo në bazë të dëtyre zyrtare për shkak të ndryshimeve në kodin penal, kjo varat nga e drejta e tyre, thaj Lenko Milanov, avokat i Milena Kjevskit. Biznismeni Fiat Sanovski, ditë më parë denoncoj shkelit që janë bërë në gjykatën penale dhe gjykatën apelit gjatë procesi gjytsor për rastin të në të. Si pas ti, proces verbali nga gjukimi është falsifikuar dhe është dëmë për në shkrymin gjukacit që ka qenë në gjendje të rënduar shëndetësore. Përvecu e si juridiki Canovski shpalosje dhe shkeljet ligjore që janë bërë si pas tyre nga gjukaci Gjoko Ristov për mos veprim në afatet e parapara para me liqë dhe pezlim të lëndës me qëllim vjetërsimin e saj. Akuza për rastin të nëtoj referohi rëzimit jo ligjore të objektit kosmos, indortuar aso kohen nga biznismeni Canovski. Përgjimet kishin dëshmuar se me urdhër të gru... Gruevski dhe me miratim të Jana Kjevski, objekti Canovskit është rëzuar si rezultati akmarjes politike. Akuza për rastin të në tërsh të është e dyta me rand nga e cila shpëton Gruevski falë ndryshimeve të reja në kodin penal. Ditë më parë, pushoj akuza që ndajti rëndonte në rastin trajektoria për autostradat kinezë në vend. Projekt ky që bugjetin e shtetit e kishte dëmtuar me plot 155 milion euro.